gjithë profun pajtona me këto, sepse që kur është themelu Gjilani në vitin 1995, po mendoj si ekip në vitin 1945 ka qenë një ekip tjetër që s'është me rëndësi me përmend, por kjo është si vazhdimsi. Prej atëherit janë 2 tifozërit ndër më të flaktat në Kosovë, po çka e karakterizon këtë është se gjatë lojës jemi rival shumë të mëdhenj, po pas lojës jemi të gjithë bashkë, ne jemi shok me zveti, shumica, ka dhe vlezër që ndohen në njërën andën tjetrën, vlezër motra, kështu që nuk... Kjo është ndoshta ajo që e bën edhe më të bukur, po Saktë, po e marrim shembull, ju e dini adhurimi ka qenë themelusi intelektualve, unë bashkë me Nderim Isufin të skifterave gjithmonë pas lojës kemi shkuar, kemi uru njëri tjetrin pa marrë parasysh se kush ka fitu, prandaj përshëndes të dy të adhurimin edhe nderimin. Edhe mendoj që Gjilanit i duhet një stadion për shkak të tifozërisë, për shkak të kulturës që e ka kultivu me vite të tëra, edhe për shkak të asaj që sa i ka dhënë futbollit kosovar dhe drita dhe Gjilani. Pajton plotësisht. Po, sigurisht edhe... Edhe është të shku me dinamikë caktune ajo.